Mirëmëngjes Lorit. Mirëmëngjes Ariola, Lorit, pse ma vonove mëngjesin aq shumë? Nuk ka nisur mirë dita? Evonova pak, Evonova, jo, jemi qik shu. Mirëmëngjesi. Ky mëngjesi është pak i lodhshëm në fakt Ariola, por neve ngrihemi me energji pozitive, sidomos kur bëhet fjalë për lajmet e showbizit. Do ja nisim sot me showbiz shqiptar dhe do përfundoj me showbiz shqiptar, ashtu si që në fakt kemi nisur javën. Bëhet fjalë pikërisht për një histori të mundshme dashurie që me sa duket ka lindur ose mund të lind ose mbase s'do lindi fare dhe bëhet fjalë për Lori Hoxha dhe Romeo Veshaj. Shi. Pikërisht për ata të dy. Mendohet se janë në një romans, ata janë parë mjaft të afërt me njëri tjetrin në dasmën e Arbër Hajdarit, duke kërcyer dhe duke shkëmbyer disa biseda. Regjia, nëse mundemi, ja, okay, këtë doja, mund po shoh Lorin aty në fund, është me fustan gold, pak a shumë? Me fustan gjurë mustard. Okay. Mirë po, Ariola, një sinjal ka ardhur nga Lori, sidomos pas këtyre lajmeve që kanë qarkulluar në për rrjete sociale dhe në për komentet të ndryshme. Një koment ka ardhur në fakt në foto që ajo ka postuar së fundmi në Instagram, duke i shkruajtur kunata e Bora Zemanit. E në fakt, një tjetër komentues i është përgjigjur këti komenti duke i thënë nuk është aq budallaqe sa të lidhet me Romeon. E me njerë këti komenti, Lori ka dhe në like si për të shuar në një farë mënyret gjitha aludimet për këto lajmet që kanë qarkulluar së fund. Ua, sa e forci, ka dhe në like komentit që i thot a i së shaj që budalaqe? I ka dhe në like, po. Mirë po, në qovë se do të kërkojmë këtë komend në foton e Instagramit, nuk është ma. Ta britur është duk. Dhe në fakt jo po komentoj, pse është fshirë këtë komenti dhe këtë like-u që Lori Hoxha i bëri këti komentuesi, pra. Ndalemi tashmë tek motra e Lorit, Sara Hoxha, e cila tashmë është bërë nën, Sara dhe Ledion Liqë, janë bërë tashmë prindur për herë të tretë dhe këtë radhë me një vogëlushe të cilës ende nuk ja kanë zbuluar portretin pas dy djemve të tyre, London dhe Roman. Po emrin? Asemrin, enda. Asemrin, nuk dhjetë, po dhjetë në një detaj që farë i shoqëruar me postimin Lori? Po, me antë një postimin në rrjetin social Instagram, Sara ka ndarë disa fotografi emocionuese nga java që ajo la pas, Sara shijet në salon e operacionit së bashku me partnerin e saj Ledionin të cilët duken tepër të emocionuar. Me jetë të gjatë atër edhe bebi të Sarës edhe të Ledionit, bebi i tretë, numër 3, bravo Sara, e për në shumë pak vite, se besoj edhe djali madh nuk duhet jetë shumë vjeqë, nuk e di se sa. Këtë 3-4 vjeqë duhet jetë, jo më shumë. Jo, London, jo, më shumë, pa tjetër më shumë. Po ka dhe një të dytë pas Londonit, që ja harova emrin tani, ka dhe një të tretë tani, kështu që me jetë të gjatë të gjithë fëmijëve dhe sa më shumë fëmijë, se fëmijët janë gëzim shumë i madhë. Shumë e vërtet. Ndërsa, Lori, do t'hidhemi dhe në një tjetër lajmë, apo jo? Lajmi fundit për sot, Ariola, ka të bëjmë me këngëtarin mjaftë të dashur për publiku në Ylli Limanin. Në fakt, koncertet e këngëtarve janë të mbushura me plot surpriza, edhe një surpriz në fakt është rezervuar nga një fanse e Ylli Limanit, pikërish për të. Gjatë koncertit të fundit artistit nga Kosova, një fanse është ngjitur në sken duke kapur të papërgatitur truprojat. Ajo ka vrapuar drejt Yllit e ka puthur dhe përqafuar dhe u largua më pas, si që duket edhe në kopanje. Ua, sa e fort. Vetëm me Erik e Inglesja si ndodhë këshu dhe tani më edhe Ylli Limanit. Dhe Ylli Limanit. Ylli do dhe sërish. Edhe pse i kapur në befasi, si që edhe nga videoja, Ylli e ka kaluar me qëtësi situatën duke i dhenë një përqafim me delikates fanses së ti. Video është bërë virale në rrjete dhe nga ky reagimi i pritur mirë pra i Yllit, ka marrë dhe komente shumë pozitive nga ndjekësit. Ndërkohë, Lori, ne të falenderojmë shumë që ishe me ne në këtë lidhje direkte, të përshëndesim dhe të urojmë të kesh një ditë sa më të bukur. Ditën mbar, Ariola.